Methon adish no jena si familja di ma vjetra këtu në Prizren adi te Kosova shë kena ko 400 vjet 500 vjet që kena arru dova dova ere pi Anadolu gjyshi baba gjyshi cajnë babes mu kanë ardh këtu adi e po Allah gabi një krasni qika abe dhe gjyre po kesh abe krasni qje jo jo unë jem faq krasni qysh krasni Чуш краснеч? Па, чуш турка краснеч? Ой, турка? Да, да, да. Он е донеч. Ой, он ту, море, чоговин, море. А таки, тату боль. Е, Олезо, ми руф топат. Ма? Топат. Е, дина, е, хатте, баски гале. Аде. Мирдита, не е ми пей телевизионет, Deshte me bon intervist si krye familjar i kësoj familjes turke, një intervist për bashkjetesen, me rënd, me ashkalit, me shqiptar. Allah është këne, ba në me vëmë tërbu, në varë, në bakërisët. Allah më e më në të ishëm, syle, në varë këtar. Po për të televizion intervist për bashkjetes, me shqiptar. Aman, aman. Tash, syenja, keni probleme, tjera, tjera. Brak Allah është këne, gjësë ollë mishë mu, gjësë, e shëre. Apo, apet? E, zene me të pësut! E, që i baba? Gjel vere! Qo bove? Vak në godi, vak. Apa. Mirdita. Mirdita. Bash mirë që jërë. A ki mujt? Te, si, e një mirë pa. Otër, si le bërlane. Si le bërlane, ajde, ne arre lartë. Ne pej televizionit jemi, po një intervjist, po baba i po këtë në podika bashkë. Ullë, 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 fali minër, fali minër. Lare, lare, lare. E në që kini fali? E Sheref, une, adis, diska, me thonë, në kështi që tu kemi shumë shqiptare, adi, e. Braka. Shko me dikun qeter mere intervistën, ato shka do me folë. Që tu ka një turk qeter, a pa bje keqe, dhe baba, a me në mazë është, adi. Dene, e Sheref. Në fali të ro. Dene, bundarle. A, ve, ve. Benjëm namuzli, benjëm namuzli. A, që baba, me namuz, benjëm me namuz. Po mirë, në fa, në fa të kjo familja ju. Ne lazım televizyon bana, ne lazım televizyon, ne lazım. Kaç kez dayıtayım bir şey aram, dedim bir başkiyetiyiz, mescitar ve teşekkür ederim. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Fadi Mineres ki, söyle. Hacı baba ma vjetra adi şu. Me thon adi şu na, yena si familja di ma vjetra këtu, në Prizren adi. Pa. Te Kosova shë, kena ko 400 vjet, 500 vjet që kena arru. Dova! Dhe kujti një? Dova! Ere pi Anadolu, gjyshi, baba gjyshi, cajnë babes mu, kanë ardh këtu. Ere, ere! A, mo baba nuk e di Shqipen me folë, e merë me shakose, a gjyshi i të ka di. Ere! Edhe kur kanë ardh, di, juta bebe, Shkenderbegi, Shkenderbegi. Një heroje keni, a mo të shkia na kena 4 letë qasi dhe si përmendim hiqe. E, një lutë, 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 një lutë. E, Sheref, gotë, në trego edhe pyte dhe bobën tonë, me koj shillak, apo shkoni, apo veni doka, dika, dorsme, e tjera tjera. Bene qa dresëm, bene qa dresëm, gjë që vëllë, gjë që vëllë, ne është, ne është. Ba, po vinë ta shqiptar të ju e jo përshkot? Të shikërë dherëm, të shikërë dherëm. Ali minë, papa, ali qësh, me shajtë nuk e mundë që me pështu në këtyrë, me në këtyrë. Ja, mazada. Kush me pështu? Biz. Ja, po, adja jo këtjale në qëka po thëjqë. Na mështë i sërbërë, e shërë. Me shajtë nuk e bërë, ata këshyri në punën e vetë, na këshyri në punën e vetë, ati që? Selam aleikum, aleikum selam, merhaba, merhaba, edhe nuk e shërë. Dile bunlara, nasıl bana madem, hem galop bana, bak, beyim İbro, ama... Çüşe koyamın? Baba, adiş ekos pak fenatik adiş, adı nuk işan kırkon, hacı yor. Bazat, se mekşipunun evet, Sicilya. Eşe, emni çüşe popo. İbo. İbo. İbrahim, İbrahim. Ha, İbrahim. İbrahim, baba, adiş... Aman galop adım, krasniş yom ben, beyim krasniş. Bir emin? E po, Allah gabi një, krasni qika. Abe, dhe gjyre po kesh. Abe, ti krasni qje? Jo, jo, unë jem faq. Krasni. Qysh krasni? Qysh krasni? Pa, qysh turke krasni?
Vaj, turkë! Atëhere, pra, nëse u krejt atëhere, gjysë e turkisë shqiptar po dalin. Shebe? Po, shi. Shme da Turkia shqiptar atë ja muhalife po fare? Po, bjene kasi. Hame? Po. Shka po, a ke arti me Allah ka të shka? Isteria, misteria, po se përta. Turkë e krasi, ma ke përqysh. Ajde, ve, ajde, paske arme. Ajde, vare. Po, në menua, paske arme. Për bashkjetet, shkam. Ajde, bashkjetet, shkam. Ajde, isherat, isherat. Ishi jem ti kamera da. Hame? E, ti hajgare. Marte qip gjirip. Hadi, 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 hadi. Mirë dita. Opa, mirë dita, bujtet. Që më kamerë në ashtu, a? Po. A u lëhet, a bujtet, sa ti burt? Që mirë, ju sinë, ani mirë. Konë pidoni këtu? Ti bim shkurt, ne tema është për bashkjetes me shqiptarët ashtë pas lukët e tjera. Dhe më thonë, si është mundësia me punu, me vy me shqiptarët e tjera, tjera, këtu. Qëfar disponimi keni? Për televizion një kësha lukë pak. A da më shqiptarë? Po. A këtë në madhe o këtë? Këtë puna mirë është tu? E po mirë. A ku si, kom qeku, kom qitu? Po a? Shqiptarë, po mirë. Po mirë, dhe shtu në pejuve me ndëgju, për shemëll se a ka mundësi, ose si e ndini vetën me shqiptarët, me turqit, me tjera minoritetet. A, qashtu, a për dhe në më bo me shenë, ju më ka dhu që në mirë këtë. Nuk ka problem. E, a dyska? A komë në një kushi që tu, a pidi? Oshtë gabelej. Po? Pidi? Po? A ka e bëndi lesë. A për luftës ati ka punu pak për milit, ati ka najtë ati, a bas luftës të tu ik. A ta su ne kum qitë, ta su punën, mirë, kretë, mirë. Fal. A me thira ato, a nuk po që kur në shqipa, pidi? Po që është folë? A gabel ma është ta i ndiski folë. I ndiski? A ka guën e vetë, a me bo bëndi pakës të kesë kretë pa kretë. Fal e se s'po kuptejt, po ti shka je? Una është kalib dhe fjab. A shkali, ai gabele është ai. A përsa është përdi shko gabele është, ki pa kurra? Ja, po po po. A kjesëm, a i tutët ka pak vidi, a mund ka dzej une. A di është mirë, a di më thonë që dhaj, e tash të kaku, i fa probleme. O, Elezo! Elez! Jo! Ofta, ofta! A që tash është e pifara ki? A ko barë për pipiva ki, përdi, tash e veshim da. E po mi, me një, me duje dhe ju me te tash të bëm një bisetë të kjurën. Që ka arë këj për televizion që na ato me në qitë neve në televizion atë më folë për bashkëtes për shqiptarë. Që shpërnoj me shqiptarë, une me ty, kretë me ka du t'i ka dole, atë vetë ti. O sëso televizion, me janë o lezi, me janë rogë, ha? Për bashkëtes. Zanave, zanave, zanave sa ome. Madame, madame, lezi? Na, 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 madame, na, madame, të mërë mi dajë, sa mo, me janë u kore, me romali. Lyti e mërë vesh ma mirë për bashkjetes, pive, dhe mëllë si, a ka mundësi, dhe mëllë si është e mundën, tash, ma të lukëti me jetu e, ti, a shkali, kë, pi ndisa, që shkali. Ja, gabele. Gabele, nëse indi, e. O sasto, o sasto prangë, a i tu janë u e shkëllia, pa da i janë, qibano, gazidane, horane, sabë tu janë, tu sa mo, koza janë kalo. Që më rëmë i dajma, mama, na me korekta në televizija me na udaran, na? Shka poldi. Ma, stop, stop, pik. Mama, ma, të mërë të gjë. Muk, muk, luto muk, me na... Na madarame? Aaaa! Po, ma ti, me bëmë rifa fjalla ka fol banana, ky, ku kënëna e, me bëmë qita ty, kërës ikim. Na, na, të mërë. Mos fol ma ty, se nuk jem me gabel, tu me shuptare ka fol. Ma, le, o, televizija, ko, ko, me na madarame, zat, na, të mërë mi daj. Televizija, o, korek, na, na, këtu. Aaaa, me tu pëndzhe, unë e pëndzhe, gjove gjishtu, unë e pëndzhe, gjove gjishtu, ma. Me, banana fol, ky, vish banana t'i fol. Na, të mërë mi daj. Ma, muk mërë, muk mërë, kat, tu, diku kua. Ti qërdinav, me sa më qërdinav anë Italia tu, qërdinav sartë tu, a qivano horane, sartë tu qërdinav. Ma, të mërë mi daj, me tu pëndzhe na mërë, luto. E, lezo, ma shpër ma fjarë banane këtu se marët me një shqiptate, marë me fol tu, që ata kanë rëbnija t'u e, që t'kri fjarë fol, hasë mu pele. Ma, muk, të mërë me daj me kasala, mërë piçkare ti materina, të mërë me daj, me, co? A kjo që të shpola, përte? Mësë, ju duke me faka. Haqko, haqko, nuk ditë me fol, të pivam a si që do pivam. O sastu, o sastu, me tu penzena, ko janë tu, mërë, qovovinë, mërë. A tash kjo që të fol. E, Alezo, mi rruf topat. Ma? Topat? E, dina, e hatë të mëski gale.
tut, da, se mute, da. Shkon? Ja, pra shoqërues të nderuar, do t'i bëjmë disa intervista me disa kalimtarë të rasit në lidhje me fjalën trust pensional. Mirëdita, falni. Ka mundësi një pyetje? Po, si urdhani. Ç'a kupton me fjalën trust pensional? Ty, pres pas ta një për këtë fjalë kur? Kur? Jo. Mirëdita. Më falni, ç'ka kupton ju me fjalën trust pensional? Me fjalën trust pensional, o konë mirë pensionartë me lonë rahat, e balë janë të na trust këta të parlamentet edhe këta të hujtë bile, më qofë në kanë marë. Ditën e mirë. Anë. Mirëdita. Mirëdita, granit. A e lot? Si e mirë, përshëndes me kongën ku këtë ti me i shazo. Mirë, këtë qatë e këmekë. Se nuk bërë me këta. Në falni. Ka mësi një pytje? O, si urnani. Qka kuptëm ti me fjallën trust pensional? A, fjallën trust pensional. Nga, bejbe. Trust pensional është një shpreje gjysëm banale, që nën kuptën forcën centripetale dhe forcën centrifugale pa kur formën pa vije. Në falni. Ditën e mirë. Mirëdita. Mirëdita. I boft mirë. Faleminderit. Ka mundësi një pyetje? Po si, urdhani. Çka kupton ti me fjalën trust pensional? Trust pensional? Mm-hmm. Këtë shprehje kam të njohur. Shiqoni. Shprehja trust pensional është në të vërtetë daton qysh në kohën e lashta nga italishtja. Truso di pensionero. Si. Për shembull, truso, truso, truso di pensionero. Truso, pensionero. Skon il pension. Shteto di zhvillimo, zhvillimo. Truso, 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 pensionero. Pensionero, truso, tfikto. Shteto lulzuo. Kapisi? Do të thot. E pensionerët, me zhvillimin e pensionerëve, të cilat nuk kanë qenjen e vetë të cila ju hiperbolizon me levizjet, ciklistike dhe aciklistike, atëherë vinë deri te një farë emulsioni pensionerët që vjen ato, op, dhe zbriten. Pastaj, zbriten, zbriten, bort, për një herë gufojnë, edhe pensionerët fillojnë me... Macchiato, si, macchiato Machiavello. Oh. Grazie. Qualiteto. Pasa qumin. Urna. Qka kupton ti me fjallën trust pensional? Qysh? Trust pensional. Po, po. E trust pensional është një... Që tash... Trust... Se spedia... Që shumë ta spjegu, adi... Jo, shumë bukër kësë spjegu. Ditën e mija. Ani, hajt,